Shoqën e duhemi si porta dashuri, o nato che te motra. Po, është një që dy shoqe ne duhemi si motra, një dashuri, po na troket në porta që. A dy shoqe ne e nato che te motra. Dashuri. Po na troket E ma pusho ti budalla. La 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 la. E ma pusho. Timi. Është këngë femra është kjo. Budalla. Më pëlqen mi, më Po pëlqen. marrë të bëft mamaja, të kisha bërë më mirë një drush të ngrohë gjithë qyteti. O ti fiqe, nuk e gjen gjena kënga, le me djalin të këndojme dhe ti, Po le qa me të djalin këndoj, me qa të këndoj, është këngë femrash. E, më më, pe ti këndon këngën e Irini Qiriaqi, do më çiften të dal për gjan. O, Po atë këndoj ku jam në qef se nuk e këndoj unë. Ore Irini Qiriako, ore Irini Qiriako, di më bet me dhimbje koke. O fiqe. Urdhëro. Po në një me motrës e mërashe qeri vti që për të ngrënë. Hajtë, ty- Qatë, kjo jemi me djetë me qedem. Qa the ore? Jemi me djetë me më me. Po pse më dorën ti do të marr unë kur do ta filloj dietën? Do marr. Po e ke letrën e djetës. Kam marrë këtë të dietës, Me, me. letrën. Do bëjmë dietë me? Po do bëjmë dietë me dietave, o sheqere, po bollën kam se uentëm. Po ç'është kjo kështu me ty? Jemi gra po qa jemi? Po mirë, me Po na mirë. vjen turp kur ecim. Po mirë, hej, Po, mirë, qysh mirë. është kjo Dieta, dieta, me dieta, dieta, ve? dieta. Ja ta lexoj. Me jetë një Ha, gjën. ta lexosh ti. Dieta e djetëve. Prit ore, prit një sekond. Që ke? Në sheqere. Petulla janë këto më. U me fiqe. Ha? Pra, Një ta- minut, ta një dëgjojmë minut, dietën mo të të lexo, një rezistojmë, minut, mo të të lexo. rezistojmë. Ha, u, do. dieta e djetëve. Ha, Synon të luftoj insulin. Nersen Azuri, dëgjo. Shiko tani të ndaloj motra se do të bëj një surprizë. Dieta e djetëve. Pusho, ndaloje tani të thash. Ah, Si mi mi. po ndaloje, nuk më djeg mu këtu në mes. Na lëvize trurin, dieta, dieta, ne do ta bëjmë. Zë ta bëj byta jote, dy lek byth. Me ta lexoj mirë, me. Jam më prit mua. Ta Di pret gjë mo. ti. Si je, moj çupa, je mirë, moj. E keni petulla në ato që moti. Keni dua 10 sop. O sheqere 10 sop të marë. 10 sop. Po kështu të mi plurosi, mi kriposi me sheqer? Mi kripos pak me sheqer. Ha, gjanë. Ha, afrohe se ja e dun. Ashtu. Janë të ngrota. Sa të ngrota janë. Do marrë dy për ty dhe për Surelin të haj. E lumë si duar të keni bërë originale. Kërja motës këtu. Ja. Kësaj i tonë kriposje me sheqer. Qa i ke bërë, moj vajtë, lumë si duar. Nëna ime ramet pas i qante, po edhe unë i qaj. Po do tigan të madh kjo, si i bëni? Tigan të madh? Një tigan të madh, ro. 10 copë, ë? Një minutë të marrë qik lekat. Ah, sa të mira janë të shuara. Shumë faleminderit. Ja erdha. Tata! Pra, Fiqe! brumra jo. Sheqere! Oris, Hyt na Jete ti! i ti. Hyt! Që ke bëmi? Na motra? Qa ke bërë me motre? Po ma... 10 zop. Një, 10. Edhe 5 janë këtu, ma e ti, sudac. Jepe motra, Ku dëgjo. që 10 copin se na qofin koma diabetike. Ore, merr vesh ti tani? A, vazhdo lexo ti. Po fiqe, po dieta, dietave tona, po. Po nesër e fillojmë, po ha. Nesër, ka vazhdo, vazhdo, he. Pra, brumra jo. Mhm. Oris jo. Patate jo, jo. Mm. Vetëm rukola, brokoli, salat jeshile, kështu gjëra është dhe me unë. Po që? Ah. Po zjerta me më. Ne ta marrë vesh gjithë kanina, dire moj Selimja, dridhja. Jo Selime mi. Ha. Selina, për ta bëjmë dridhe me fiqe dridhe. Ha, di, di, si me buja. Për mua se se dredhon, budall do. Gjë, gjë mua këtu, mua nga kjo Big Brother që është kjo, më pëlqejnë shumë ato shprehjet fund, ato shprehjet. E pe Big Brother. E po, gjë pa. Edhe unë. Gjithë natën po së bëri gjëra. Ata hanë shumë byrek ata, i ke parë ti që? Për atë ri, shiko Po, qa. e, mua. Qa, ha. E mushën tavolinën atë plot me të ngrëna. Qa shprehje, do na thash një shprehje, Edhe ajo brikena, qashtu, qashtu. Qashtu, qashtu, po më blaqite më i tha mire jo mona. Unë ditën e tretë u putha, të dhjetën ishte me bar. Se shtatzani po. ha. Ne, një shprehje, një shprehje dua unë, Surel, ke Një shpeje, për. Armiku ta fut, i jeti ta fut, dhe ai që nuk ta ka fut, akoma thjesht nuk di se si. Lezo djetën ti, s'ka me të futur. Për. Ha në një pedhëm, ha. Për të të...